një mbiemër, një kompani, një filozofi në bazë të së cilës ka qenë dhe do të jetë korrektësia dhe respektimi i çdo afati. Jo vetëm kaq, punë dhe rezultate të prekshme, rrugë të sigurta, rrugë me standarde, destinacione të largëta të cilat bëhen të shkurtra, rrugë që kryqësohen, ngrihen, ulen, por nuk mbeten vetëm rrugë për ne. Koncepte të cilat kthehen në realitet, dizenjime të cilat ndërtohen, ura që lidhin njerëzit, sheshe të cilat modernizohen, por nuk mbeten vetëm kaq për ne. Ato janë rezultate të një pune disa vjeçare pa rreshtur asnjë moment, së përmirësuari, së punuari në grup, duke mësuar dhe ngritur atë e cila mbetet një filozofi e një njeriu të thjeshtë, e zbatuar në terren, me devotshmëri dhe krenari, sakrificë dhe vizion. Njerëzit me të cilët punojmë janë zemra e kompanisë sonë, motori i cili nuk ndahet në asnjë çast, por vetëm punon duke bërë të mundur suksesin dhe vazhdimësinë. Për ne, nuk mbeten vetëm projektet tona në 25 vite. Janë mbështetja për të ndërtuar një të ardhme duke kthyer kokën pas e duke thënë, këto i kemi bërë të gjitha ne. Sali Larë.